Kjo ka sjell një rënje katastrofale të prodhimit blektoral dhe bujqësor në Shqipëri. Në har kohor 4-5 vjeçar, gjedhet kanë rë mbi 50% të numrit të kokëve, po kështu të imtat. Në vend se buxheti të synon të shënimin e kthesës, vërtet, për kundrazi, i jep një kolpo di gracia, i jep goditin e mshirës këti sektori që i jep 20% prodhimit brendshëm të vendit. Dhe kjo me qëllim në vetëm, që ata të fermerët shqiptar të largohen nga Shqipëria, të braktisin këtë tokë që është në më pjelloret. Parat përqendrohen që të gjitha në sektor ku vjedh më shumë qeveria. 15% e buxhetit është në duart e Elubi Ballukut, asistentes më kryesore në vjedhjet e Tiranës, e cila u rikujtoi dhe një herë të dashur qytetar. Mos harroni se në praktikën e Edi Ramës kryetar bashkie që ndante lejen e ndërtimit për çdo shkallë pallati, Lubi Balluku ndan unazën e Tiranës që ka mbetur në 14 kontrata në mënyrë që të miel, të vjel 14 gjoba. Vjedhset e till nuk ka parë. Por gjithçka është në arkën e përbashkët Rama Balluku, siç i kanë pas në bashki gjërat. Unë jam këtu për të garantuar fermerët shqiptar se s'do ketë buxhet kurrë që t'u alokoj atyre një 200-ën e ti, por vjetra herë më shumë, 3.5% të buxhetit shtetit do parashikohen subvencione për bujqësin. Mbështetjet drejt për drejt, për të gjitha sipërmarrjet që operojnë në bujqësi, blektori, peshkim, akuakultur, agroindustri, mbi bazën e sipërfaqes së mbjell, prodhimit të dorëzuar dhe numrit të krerëve. Çdo fermer që aplikon për mbështetje në fushat prioritare të bujqësisë përcaktuara nga qeveria e PD-s, si eksporti, blektoria, pemtaria, agropërpunimi, do përfitoj mbështetje pa kufizim.